në librën e ati hadaika dhe të behgji. E përshkun pejgamberi Allahut vetëm me disa përshkrime që nënkupton se sa ka qenë me vlerë ki njeri. Thot pejgamberi, thot innehu sallallahu alaihi wasallam kana basitun fi azamati, ka qenë i thjesht me gjithë madhrinë të madhe që e ka pas. Nuk ka qenë krijelar, ka qenë njeriu modest, e ka qenë njeriu thjesht, i cili kur a ul me ngran, a ul në tokë, dhe ka thonë innema ana ekulu kema jekulu l'abd, mune ha, ha buk si që han një robi Allahut të zogjel, besitun fi adhameti, sehlun fi hejbeti, ka qenë, ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thjesht me gjithë madhrinë e tij, ka qenë i lehtë me gjithë burrninë e tij. La tarahu illa wa tuhibbu, nuk ka mundësi me pa pejgamberin Allah, nuk ka pas mundësi me pa pejgamberin Allah, vetëm se ki pas me desh. Wala tukhalituhu illa wa tartahu lahu, nëse e shëtëron pak, do të pushon shpirti me ta. Hujjetuhu l'Quran, argumenti ti ka qenë Kurani Kerim. Qibletuhu l'Kaaba, qibleti ka qenë qabi. Ka thonën, wa dinu l'Hanefi, dini ati ka qenë Islam. Wa menhegju l'Wasat, menhegji ti ka qenë mesatar. Wa dawetu t'Tauhid, thiri ati ka qenë një shmëri në Allahun Azza wa Jall. Eta li e dhal asara wa l'aghlal, ka arki për nga meri Allah për mi rënu dhe për mi menjanu gjithë pëngesat dhe prangët. Wa buithë li u hattim el authana wa l'asnam, është dërgu që të një rënon gjithë lojët e idhujve, gjithë atinve që madhrohen pas Allahut Azza wa Jall. Wa ursila lil alamin rahmah, dhe është dërgu për këtë botën rahmet. Saha fi udhuni dunya fataha wa ta'ala sawtihi a'madatul bagh, pejgamberi Allah kur ka bartit në veshin e dunjas, thot është janë dridh pallatet e zullumqarve. وانهارت بكلماته أبنية الظلم, ka thon me fjalët e tij janë rënë temelët e ndërtesave të padrejtësisë. Ash al-faq fatahalla bis-sabr wa tadarra bit-tahammul, e ka përjetuar fukarallëkin, na ka dhon mësime të mrekullueshme për nga durimi dhe sabri. Fëbejën e bisire ti hi dhaalët i dunja wa haqarët ja, me jetën e ti na ka tregu, na ka tregu thjesht sësin e kësaj dunjas, dhe se kjo dunja nuk ka vler shumë të Allahu Azza wa Jall. Këta nuk na ka tregu me fjal, po këta na ka tregu pejgamberi Allahut me vepër. Ka flet jo në koltuke, po ka flet në tokë mbi hastër. Pejgamberi Allah na ka tregu me vërtit, na ka tregu me praktikisht se si duhet të miret dhe të konsiderohet kjo dunja. Wa shal ghina fa shakara al mun'im, dhe ka përjetu gjithashtu pasunin dhe ka falëndëru Allahun Azza wa Jall që i ka dhuru ati birsi. Wa wasel khalk, gjithashtu i ka ngushtullu, i ka ngushtullu gjithë krijesat. Wa allem el berijete fusulet gjudi wa melahim el bedh, dhe i ka mësu njerëzimin qka do të thot bujari dhe qka do të thot mos me lakmun këtë dunja. Kikush ka qenë? Ka qenë pejgamberi Allahut.